Përshëndetje, mirë se vini në videot e Balk Mall. Po, në Balk Mall i gjenë të gjitha. Gjeni edhe lodra për fëmijë shumë edukative. Prandaj, produkte që do t'ju tregoj sot është për fëmijët. Në lëndën e diturisë, të gjeografisë apo të shkencës së tokës, ne marrim planetet. Por sa bukur do jetë që kur fëmijët të kthehen nga shkolla, të gjejnë aty një tavolinë plot me planetet e tyre. Na i keni vëmendjen këtu. Produkte që do t'ju tregoj sot është ky sistem diellor, që fëmijët tuaj do të shikojnë dhe prekin nga afër planetet. Ata do të ngjyrosin dhe formojnë planetet. Për më shumë, ndiqni videon që të shikoni çfarë ka këtu brenda. Paketimi përmban bojra, panel dhe strukturën e planetave, ku ju mund të ngjyrosni. Manuali do t'ju mësoj se si fëmijët tuaj të formojnë sistemin e tyre diellor. Kjo lodër është vërtet edukative dhe duhet që ta keni për fëmijët tuaj. Dhe duhet që ta porosisni për fëmijët tuaj. Në webin ton zyrtar Balk Mall, në rrjetet tona sociale, Instagram, Facebook, ose të na kontaktoni në numrin që është faqur në ekran. Ju mirëpresim. Mirupafshim.